Po, po në pikë spari unë kam qenë në kryetari i Lëvizjeve të Vendosje për 2 vite, kam qenë antari kryesisë edhe për 2 vite tjera, kam qenë një prej njerëzve të cilët e kanë shkru alternativën qeverisë, një shef shtabi në vitin 2013 në zgjedhjet Prishtinës, zbashku me Ulhoxhin kemi udhëhequr shtabin në zgjedhjet e fundit në lokalin në Prishtinë dhe besoj që puna e atyre që me të vërtetë mendojnë që konceptet progresive duhen të jenë të etabluara në këtë shoqëri, nuk duhet të jetë karshia tjerëve që po ashtu e kanë idenë të ngjajshme ndonse në konkretizim politikash. Kështu që unë mirë kuptoj, e kuptoj Albinin, e kam vështirë ta mirë kuptoj, po e kuptoj, e kam qartë që tash në këtë... Ju pysë konkretisht, ju këni qanë 10 vite në vetëvendosje? 8. 8, dhe këni qenë vetëm 4 muaj në ferë. Po, 4 muaj ferë. A këni bërë sondaje mërënda natës që ti, se une qaqë përvoj kam si sondajet mërënda natës nuk ba? Është dy gjana soj përket sondajeve dhe numrave që po pretendohen. E para është për me mujt me ba një matje, duhet me egzistu një entitet. Pra, matë një entitet, një subjekt, një produkt, një tem, por nuk mund të matësh një diçka e cila është, si me thonë, kolektivitet i pa identifikushëm. Dhe këte është problematike me matë, po saqërisht me matë për 24 orë, sidomos në këto rrethana. Por në anën tjetër, unë mendoj që më shumë ka qenë kështu prej Albinit një tentativë që të ullë ose të godasë mbi potencialin e Partijë Social-Demokrate, se sa të japë ndë një konstatim shkencore real. Dhe unë po e theme kuptoj, por e nuk e mirë kuptoj, dhe nuk duat që ne si subjekt i ri të trajtojmë idhënime të momentit. Mendoj që idhënimet e momentit duat të i kaluar për të mirën e kolektive, të përbashkët.